që u dolë sot që u të zhidhë maj miri, kjo sot e ka hirë qëtash. Qëtash e ka hirë? Po. Po. Qëtash e ka hirë? Se ka dolë gazetën sport e ka hirë? Veç për qëta. Që për temë nëj? Kush? Izet Gjinosi. Sekretari federatë. Po. Sekretari federatë. A burde ka votu dje?